Besimi është piknisja, besimi është tabani, besimi është caku, për i kun nisemi dhe atë të mirë që kemi ndorë dhe kemi amanet nga Zoti për të përhap, e përhapim me dignitet, me krenari, pa tundim, pa hezitim, pa frik. Sepse thot në Kur'anin familartë, inë në ledhina kalu, rabbu në Allahu thumë më stakamu. Ata që thonë, Zoti yn është Allahu, edhe që ndrojnë të drejt në këtë rrugë. Që të thotë kjo? Do të thotë se unë si besimtar, të jam shumë i vetëdishëm për besimin edhe për pozitën në cilën më ka vendu Zoti dhe jam shumë i vetëdishëm për misionin që un kam përmisupe. Se për ndryshe, si ta lexoj ajetin kuranor, "Wa man ahsanu qawlan", ku ka më fjalë mirë se sa ai që thret, drejt Allahut, si thret drejt Allahut. Pra thret drejt çdo gjaje të mirë, të cilën Allahu e don për ne në jetën e kësaj bote. Thret drejt sinqeritetit, thret drejt vllazërimit, thret drejt, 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 drejt harmonisë, thret drejt punës, drejt lodhjes, drejt sakrificës, drejt djersës së ballit, drejt halalit. Thret për të distancuar nga haramet. Flet për të distancuar nga imoraliteti, nga çthurja, nga shkatërrimi, flet për ta ndërtuar vendin flet për ta ndërtuar qytetin, flet për ta ndërtuar ekonominë e vendit, për ta marrë në kam vendin, për ta forcuar atë. Ato do thotë un jam prej muslimanëve. Do thotë se misioni im në këtë botë si besimtar është me ndërtuar të mirën, me punu për të mirën, me thirrë drejt të mirës, me dinjitet dhe krenari, dhe më thanë un jam musliman. Ky është identiteti im.